Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Si të zhdukim rrudhat për një ditë, kjo recet me llumin e kafes do ju befasoj. Siç mund edhe ta dini, kafja është një nga përbërësit që ka zënë vend të rëndësishëm në botën e bukurisë. Trajtimet me llumin e kafes apo me kokrat e shtypura të saj janë të shumta, por ne sot kemi veçuar vetëm disa prej tyre. Të gjitha mund t'i përgatisni fare lehtë në shtëpi për të patur një lëkurë sa më të pastër dhe njëkohësisht për ta patur lëkurën tuaj të lëmuar dhe plot me shkëlqim. Trajtimi me kafe, vaj kokosi dhe kanellë. Përbërësit që juve do t'ju vinë në ndihmë në këtë rast janë 50 gram vaj kokosi, 75 gram llumë kafeje, 5 gram kanellë. Përgatitja: shkrini me kujdes vajin e kokosit derisa të formohet një masë vërtet e lëngshme. Përzijeni bashkë me të përbërësit e tjerë dhe formoni një pastë kompakte. Vendoseni në fytyrë të pastër duke masazhuar me lëvizje rrethore nëpër të gjithë sipërfaqen. Lëreni mbi lëkurë për 20 minuta dhe më pas shpëlajini me ujë të bollshëm larës fytyre në rast se ndjeni se keni fytyrë të yndyrshme. Kafe, sheqer, mjalt dhe vaj ulliri. Përbërësit që juve do t'ju vinë në ndihmë në këtë rast janë 150 gram llumë kafe, 200 gram sheqer kaf dhe 50 gram mjalt, 40 ml vaj ulliri. Përgatitja: në një enë përzijeni që të gjithë përbërësit së bashku derisa të formohet një masë të trashë dhe kompakte. Vendoseni atë mbi fytyrë dhe qafë duke e masazhuar lehtësisht mbi sipërfaqen e fytyrës. Lëreni derisa të thahet plotësisht dhe më pas hiqeni duke e shpëlar me ujë të vakët. Këtë trajtim mundohuni që ta bëni të paktën një herë në javë dhe rezultati nuk do ju zhgënjej. Kafe dhe mjalt. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë 5 gram kafe dhe gjithashtu 25 gram mjalt. Përgatitja: përzijeni që të gjithë përbërësit në një enë derisa të formohet një masë kompakte. Vendoseni atë mbi fytyrë dhe në qafë dhe lëreni të veprojë për plot 20 minuta derisa të thahet. Në fund, shpëlajini fytyrën tuaj me ujë të ftohtë dhe thajini me një copë të pambuktë për të vendosur kremin tuaj hidratues. Kafe, drithra dhe mjalt. Përbërësit që do t'ju duhen janë 75 gram mjalt, 15 gram drithra, 167 gram mjalt dhe, si fillim, duhet i përzijeni që të gjithë përbërësit së bashku dhe më pas t'i vendosni mbi fytyrë duke e masazhuar me lëvizje rrethore. Pasi e gjithë masa të jetë tharë, shpëlajini fytyrën tuaj me ujë të vakët. Kafe, mjalt dhe kos. Për këtë juve do t'ju duhet 10 gram kafe, 25 gram mjalt, 20 gram kos. Përzijeni të gjithë përbërësit derisa të formoni masën homogjene dhe më pas të vendoseni atë mbi fytyrë. Lëreni të veprojë për plot 20 minuta dhe më pas shpëlajini me ujë të vakët duke e masazhuar fytyrën. Bëjeni këtë trajtim të paktën një herë në javë. Kafeina, e cila ndodhet në kafe, zgjon molekulat të quajtura adenozin nga truri juaj, kështu që ju bën të freskët dhe të vëmendshëm. Por me sa duket, kafja jo vetëm që zgjon trurin tuaj, por ka aftësinë edhe për të rigjallëruar lëkurën tuaj. Kafeja është një diuretik i jashtëzakonshëm që ndihmon që lëkura juaj të largojë ujin e tepërt bashkë me toksinat. Kjo e bën lëkurën tuaj të shëndetshme dhe i jep asaj një pamje të freskët dhe plot shkëlqim. Kafeina përmirëson qarkullimin e gjakut dhe metabolizon lëkurën, gjë që redukton paraqitjen e celulitit, po ashtu ajo ndihmon që të largohen edhe të gjithë qelizat e vdekura të lëkurës, si edhe papastërtitë e tjera.
Këtu ju do të gjeni disa prej maskave më të mira, të cilat ju mund t'i bëni në shtëpi, duke kombinuar edhe përbërës që me siguri i keni në shtëpi. Këto maska janë të përshtatshme për secilin lloj të lëkurës dhe ato do të bëjnë që lëkura e fytyrës tuaj të jetë më e shëndetshme, e butë dhe njëkohësisht padyshim që të rrezatojë. Maska e parë me kafe dhe kokos për shkëlqimin e fytyrës. Kafja është një antioksidant dhe ajo nxit qarkullimin e gjakut, gjithashtu lufton dëmtimin e lëkurës të shkaktuar nga rrezet ultraviolet të diellit. Vaji i kokosit ka veti antibakteriale dhe antiinflamatore, gjë e cila ndikon në mbrojtjen e lëkurës nga ndotësit e jashtëm. Përveç kësaj, është jashtëzakonisht hidratues për lëkurën. Gjithashtu rigjeneron lëkurën tuaj duke e bërë atë që të shkëlqejë. Produktet që do t'ju duhen janë një lugë gjelle kafe, një lugë gjelle vaj kokosi. Si ta përgatisni dhe ta aplikoni këtë maskë? Përzieni një lugë gjelle kafe të bluar dhe një lugë gjelle vaj kokosi derisa të krijohet një pastë. Pastrojeni fytyrën dhe lejoni që të thahet. Aplikojeni maskën në fytyrë dhe lëreni të veprojë për të paktën 15 minuta. Pasi ta largoni maskën, masazhojeni edhe një herë lehtë me duar. Pastrojeni fytyrën me ujë të vakët. Nëse ju ka mbetur pak nga kjo maskë pa u pastruar, largojeni atë me një peshqir të butë dhe të pastër. Këtë maskë aplikojeni 2 deri në 3 herë në javë. Maska e dytë me kafe dhe vaj ulliri për lëkurën tuaj të thatë. Vaji i ullirit është i njohur për të hidratuar lëkurën. Është i pasur njëkohësisht me vitaminën A, D, K dhe E. Vitamina A forcon kolagjenin dhe gjithashtu përmirëson elasticitetin e lëkurës tuaj. Vitamina D nga ana tjetër ndihmon në rigjenerimin e enëve të gjakut dhe të lëkurës. Kafja ngushton enët tuaja të gjakut duke larguar ëndjet në fytyrë të shkaktuara nga prania e toksinave. Produktet që juve do t'ju duhen janë një lugë gjelle kafe e bluar dhe një lugë gjelle me vaj ulliri. Si ta përgatisni dhe ta aplikoni këtë maskë? Përzieni një lugë gjelle kafe të bluar dhe një lugë gjelle vaj ulliri ekstra të pastër. Më pas aplikojeni këtë maskë në fytyrë, lëreni të qëndrojë për 5 deri në 10 minuta dhe masazhojeni fytyrën tuaj me lëvizje rrethore. Pastroni fytyrën me ujë të vakët dhe nëse ka mbetur pak nga kjo maskë, largojeni atë me një peshqir të butë. Këtë maskë më pas e aplikoni 2 deri në 3 herë në javë për të trajtuar lëkurën tuaj të tharë. Maska e tretë me kafe dhe limon për lëkura të yndyrshme. Limoni gjithashtu është i pasur me vitaminë C, e cila forcon elasticitetin e lëkurës dhe gjithashtu frenon prodhimin e tepërt të yndyrës, duke mbajtur lëkurën tuaj të pastër dhe pa yndyr. Produktet që juve do t'ju duhen: një lugë gjelle kafe të bluar, lëng limoni mjaftueshëm për të krijuar një pastë homogjene. Përzieni kafen dhe lëngun e limonit. Aplikoni këtë pastë në fytyrë dhe në qafë. Lëreni të qëndrojë për 30 minuta dhe më pas pastroni fytyrën. Këtë maskë aplikoni një herë në javë nëse keni lëkurë të yndyrshme. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.